Titujt kryesor të gazetave e martë 11 nëntor 2014, Gazeta Panorama. Për Preshevën, Rama Vučić dark sekrete pas incidentit. Pas incidentit në konferencë, serbët kërkojnë takim jashtë protokollit me palën shqiptare. Çfarë u tha në darkën me Vučić pak orë para vizitës në Preshevë? Edi Rama kërkon në Beograd njohjen e pavarësisë së Kosovës, Serbia provokacion. Detajet e ditës së parë të vizitës nga paralajmërimi i delegacionit në avion për surprizat e konferenca. Biznesi bashkohet kundër qeverisë për taksat e reja. Shish kërkon 1.5 milion dollar për përgjime, zbardhet dëshmia e policit që kapi Gjuvanin. Dokumenti Enver Hoxha pse mos zgjodhi mua Miladin Popovici. Sherri plagos Baxhanakun para varrimit të vjerrit. Rama në Beograd me 6 trupruja të armatosura nga Tirana. Paralele shqiptaro-serbe, Edi Beogradi. Gazeta Shekulli, 3-0 prapa skenat e vizitës, droni tjetër i Ramës, Kosova e pavarur. Kryeministri shqiptar i del zot Kosovës në zemër të Serbisë, serbët reagojnë duke e quajtur provokim. Rama rrëfen bisedën e vështirë me homologun serb Vučić, arrestohen dy shqiptar që vinin flamuj në Preshevë. Projekt buxheti, rendi dhe siguria shtohen 1087 efektiv policie. Vrasja në Librazh, 26 vjeçaria djalin e vrava se nuk e kisha me burrin. Lindita Nikola arritën pagat për mësuesit në fshat. Mbledja, Këshilli Bashkiak Basha realizoi vetëm 57% të buxhetit. Intervista me Adem Demaçin, Rama është burr shteti, mundi edhe Enver Hoxhën. Tritan Shehu, raportet mes dy shteteve në vitin 0. Gazeta Shqiptare, Rama nxe Vučićin, Kosova e pavarur realitet. Surpriza, dy kryeministrat pajtohen në darkën e përbashkët. Kryeministri reagimi i Vučić ishte i habitshëm. Recep Ćosja, Edi Rama u dëshmua lider i Ballkanit. Tension në Beograd, kryeministri serb heq kufjet provokim. Kishte probleme pronash, por Osia Përsinanaj mbritet përpara hipotekës, më than ai është djali pa bes. Provimi i shtetit për mësuesit ja kush ka të drejtë të regjistrohet. Luftë ftoft apo e nxeh. Pavarësia e Bankës Shqipërisë dhe administrimi. Nëna Rafen e mbyta djalin pas sherrit me vjerrën. Ja lëvizjet në polici, Tahiri mot shtohen 1087 efektiv. I arrestuari për terrorizëm kanë plot miq të krishterë. Fajtos ka 10% e klinikave dentare janë pa licencë. Enokoço klasikët shqiptar në 7 disje. Shqiptarja.com, Rama në Beograd, Kosova e pavarur, vizita e kryeministrit në Serbi, Vučić reagon ashpër provokim, Kosova është e jona, Preshev arrestohen se vendosnin flamurin, Berisha Rama gaboi, Prince Leka nanderoi. Deklarata e kryeministrit për njohjen e Kosovës ka tërbuar serbët dhe krenuar shqiptarët, acarimi i ditës ja lë vendin darkës sekrete mes dy liderëve, çfarë ndodhi dje në Beograd dhe si reaguan politikanët shqiptarë dhe ndërkombëtarët. Editorial o Tempora Omores, satir politike, Thaçi dhe Xhuveleria Kosovare, në një qiell të përbashkët, Sinanaj, me tushin nuk e vrava se më sabotoi 3 herë Rion Mëhillaj, kush i kërkoi të kërcënonte politikanin Orikum. Gazeta Dita, trepikshi i Ramës në Beograd, një ditë që do të mbahet me ngjatë, Rama i kërkon Serbisë të njohë Kosovën e pavarur dhe hyjë në histori. Tre analiza mbi një vizitë që shastisi serbët dhe mbushi me krenari shqiptarët. Fatmira Sala, vajza që doli gjallë nga kampet naziste, flet 85 vjeçaria që 70 vjet më parë u kap nga gjermanët në bazën partizane nga Selaniku në kampet gjermane. Serbia, Kreshniku dhe Belul Gjonomadhi, udhtim në Ballkanin e serbëve dhe shqiptarëve, sa shpejt që kthehen në identitet. Piramida ushqimit për të prekurit nga diabeti. Gazeta Tema, vizita në Serbi, Rama lëshon dronin e dytë në Beograd, kryeministri Kosova e pavarur një realitet i pakthyeshëm. Në nënshkruajtjen tre marrëveshje, lëvizja mes Shqipërisë dhe Serbisë vetëm me karta identiteti. Berisha irritohet me deklaratat e Ramës në Beograd, komentuesit shpërthej në fyrje. Vučić nuk e prisja provokimin nga Rama për Kosovën. Editorial nga Merobaze, ball për ball në Beograd. Andi Bushati, Rama i merr borxh dronin të vllajit e lëshon mbi Beograd. Magdalena Ramohito, mos kritikoni. Mesazhi i Ramës u censurua nga televizionet serbe. Antena brenda familjes, zhvillimet më të spikatura që prodhoi vizita e Ramës në Beograd. Isa apo Ramushi, kryeministrin e cakton Gjermania. Gazeta Shqip, Rama thyen tabut, irritohen serbët. Kryeministri shqiptar kërkon në Beograd njohjen e Kosovës së pavarur. Dita e parë e vizitës historike, fjalimi në Pallatin Serbia, replikat me Vučićin dhe bisedat larg kamerave, pas tensionit dark jashtë protokollit. Rama në Beograd për Europën e Madhe, arrestime në Preshev para vizitës, Shqipëri-Serbi marrëveshjet që u nënshkruan, Tirana mesdhetare, Beogradi polar. Edhe Brukseli flet me fjalët e Ramës, zëdhënëse e shefes e politikës e jashme të BE-s, duhet kuraj për të përballur me të ardhmen. Recep Ćosja, Rama u dëshmua në Beograd si lider i rajonit, përplasje mes dy botësh ballkanike. Mbushen qelit, s'ka më vend në paraburgim. Ulet buxheti mbrojtjes, LSI jemi nën standard. Koloneli francez dhe rikthimi një ikone në Shqipëri. Gazeta Mapo, Shqipëri-Serbis, shkri nakujt. Biznesi kundër rritjes së taksave do largohen investitorët e huaj, vjen në Shqip libri monologjit e vaginës. Spekulimet me akcizën, instat, çmimi i cigareve u rrit 7% që në tetor.
Julian Sinaraj si u parapagova 50.000 euro për të vrarë Pirro Barën. Rama me dronin e Kosovës në Beograd, Muri dhe Fuksi. Rama në Beograd, vazhdimi ndeshje Serbi-Shqipri. Hakmerët qeveria 1.6 milion dolar më pak për shish. Nikola, si do të ndajem 50 miliard lekët për 2015-ën? Antologjia të vrarëve e Visarzhitit. Afër dhe larg loj fjalësh në vend të loj luftash, por a do të ketë ndryshim? Gazeta Standard, çfarë ndodhi në Beograd, pra paskenat e vizitës, Rama, Kosova, realiteti pakthyeshëm, Vučić, provokim. Paketa fiskale, rritja e tatimit mbi depozitat u heq shqiptarëve 12 miliard lekë. Jashtë skemës inspektimi 1800 mësuesit që do të hiqen nga puna, testimi nis në dhjetor. Komente analiza pas hyrimi i mediave të huaja Kosova përplas Shqipërinë dhe Serbinë. Mbledhja e Këshillit katër projekte që po i bllokojnë Bashkisë së Tiranës. Tirana Observer, bomba e Ramës për serbët, Kosova e pavarur realitet. Çfarë folën Rama dhe Vučić gjatë dregës ku nuk kishin kamerat? Serbia Shqipëria tre marrëveshjet që u firmosën dje. Zhdukja e kallëpëve të territorit gjykata lënë në burg tetarin. 2000 vende të lira, ministri Nikola nis aplikimi online. Telegraf, fëmijët e tregtarëve gjau i mësuesve të shkollave. Kryeministri Rama i rikthen dinjitetin shqiptarëve. Edi Rama bin diplomacinë e BE-s se shqiptarët janë të denjë për në Europë. Vizita historike në Beograd, reagimi i politikës botërore dhe koha për një Ballkan demokratik. Gazeta Sot, rikthehet konflikti për selinë e PD-s, Komisioni i Sigurisë kërkon kthimin e shqupit të ushtria, dosje në prokurori për nishanin dhe imamin. Furtunë në arsim, ikin 5.000 mësues, shpallën 1.800 vendet e para vakante. Drejtorët dhe mësuesit e tjerë afat deri në maj për të pajisur me licencë. Edi Rama plas bombën në Beograd para Vučićit, Kosova çështje e mbyllur, njeni sa më shpejt që të kapnin trenin e BE-s. Gazeta 55, vizita e Ramës në Beograd si ekzemplar i dështimit. Qytetarët Bashës s'po ushqejnë dot fëmijët me bukë, Rama na futi në dhepër së gjalli. Vllazërimi me jugosllavët ishte vetëse tradhti kombëtare. Koha jon, Edi Rama triumfator në Pallatin Serbia. Kryeministri shqiptar, Kosova e pavarur realiteti pamohueshëm. BE, vizita e Ramës kontribut për dialogun e vendeve të rajonit. Meta, deklaratat e Ramës konstruktive dhe normale. Afrim Krasniqi, fjalimi i Ramës në Beograd, qëndrimi i shtetit shqiptar për Kosovën. Mediat e huaja, Kosova ndez zemërim në Beograd. Zëri i popullit, Rama në Beograd, pavarësia e Kosovës, realiteti pamohueshëm. Vizita historike e kryeministrit shqiptar në Serbi, jehon në mediat ndërkombëtare. Rilindja demokratike, mungesa e flamurit kombëtar në pritjen zyrtare, akuzat si provokator të Vučić ndaj Ramës si dhe poshtrimi i papërgjegjshëm i Vučić duke mbyllur konferencën pa shtrëngim duash dhe duke i treguar derën Ramës, kanë bërë që takimi të konsiderohet si në një incident diplomatik dhe i dështuar. Një teatr për truthtarët, këta nuk janë shtetarë, këta janë mediat e huaja, takimi i gabuar dhe i dështuar. Rama Vučić rikthen konfliktin marrëdhënies në pikën zero. Integrimi, vizita e kryeministrit në Beograd, na nevojitet vullnet dhe vizion në rrugën tonë të përbashkët drejt BE. Konferenca me kryeministrin Vučić për Kosovën në realiteti është një dhe i pandryshueshëm. Forumi Serbi-Shqipëri, Edi Rama ka filluar një epokë re, pa Ballkanin, Evropa nuk është e plot. Gazeta Sportit, Maccabi Haifa kërkon Salihin, sulmuesi i kombëtarës mund të largohet në janar nga Apoel Akre, gati marrveshja. Starova, Duka financon Skënderbeun, Gjici më ka ende ca borxhe. Lika i sinqert nuk ishte penalti, por ishte kartoni kuq. Dosti rikthyen besimin, duan pikë edhe ndaj Tiranës. Problemet me Paderbornin ja pse me ja pushoi. Studenti luan si kampion, likuidon edhe Vllaznin. Konte, Balotelli meriton edhe një tjetër shans. Takimi gjatë mes Moratit dhe Tohir, ja temat e diskutuara. Gjermania në alarm, Royce dëmtohet sërish. Hazard snobon Realin, Chelsea skuadri ideale. Ronaldo i etur për trofe, duat fitoj gjithmonë. Panorama Sport, prapa skena, vlonjatët të përçarë dhe pa regjim. Trajneri nuk ishte faj, ushqeshin keq dhe s'kishin harmoni. Hoteli ku akomodojë skuadra zbark problemet, nuk respektonin oraret. Hoxha, FSF gaboi, të bënin ankimim, por të mos e refuzonin ndeshjen, Serbi-Shqipri. Babai Gjakës, Inzaghi kërkon ta marrë te Milani. Maccabi Haifa në gjurmët e Hamdi Salihit. Gjici dhe Taka i replika për titullin. Konte, Balo titullar kundër Shqipërisë. Gjermani, Jupp Heynckes, Pepit i lash një thesar. Interi Tohir takon Moratin, ja hedh Mazzarri. Vllaznia dështon mbledhja, klubi pengi politikës. Shëndet Plus, tiroidet, rreziku dhe kurimi, dietologja Rolina Naço, yndyrnat dhe kolesteroli lart si të ushqeheni. Dëmtimi veshkave nga diabeti si të kurohemi, bajamet, rreziku për zemrën, veshkat, kockat. Molla e shëndetit, i besova vitaminës C, jetova një shekull. Kujdesi për plakin, ilaçet që shkaktojnë osteoporozën dhe thyrja e kockave. Prisha e ekuilibrit omega 6, omega 3 shkak për ekzemën. 7 zakonet e dëmshme për shëndetin kardiovaskular.